Emri i tij për 18 vite ka qenë i lidhur ngushtë me ngjarje të bujshme kriminale brenda dhe jashtë vendit. Është hetuar, arrestuar dhe u ka shpëtuar 3 atentateve, por gjithmonë ka fituar betejat e tij me drejtësinë, ndonse jo gjithmonë me rivalët. Ky është Ardian Çapi, i cilësuar si truri i familjes Çapi. Për shumë vite me radhë, mbi emri i kësaj familje u shkrua me gërma të mëdha në faqet e para të gazetave dhe periodikisht ishte kryefjale kronikave televizive. Duket se kësaj here, 57-vjeçari Ardian Çapja do të humbas. Ai ndodhet në qeli prej 23 muajsh që kur është arrestuar me akuzën e vrasjes më 20 mars të vitit 2021. Ndërsa më 17 shkurt, SPAK shpalli pretensën duke kërkuar burgim të përjetshëm për të. Kush është Ardian Çapja? Çfarë fshihet pas betejave të përgjakshme me grupet rivale, e në disa raste edhe me policinë? Historia e një familje që për vite me radhë ia doli të ishte e paprekshme dhe që në fund duket se po thyhet. Një përplasje ashpër që nisi 18 vite më parë në qytetin e Elbasanit, me futje në loj edhe të killerave me pagesë, atëherë kur Ardian Çapja administronte bizneset e familjes bashkë me të vëllain Sokolin. Por vrasja e Sokol Çapjas soli 10 përplasje me armë, viktima e të plagosur që e kthyen Elbasanin në një arenë lufte. Në fillim, duke eliminuar ata që i kishin pajtuar për të mbyllur hesapet e tyre, e më pas, duke përfunduar vetë në shënjestër. Ndërsa tani, duket se historia e Ardian Çapjas dhe familjes së tij po merr fund pikërisht nga një prej atyre që paguan për t'u hakmarrë ndaj atyre vrasësve që nisën këtë betejë të përgjakshme. Ervis Bardhi, një djalë që në vitin 2012 lidhi një kontratë për të vrarë vrasësin e Sokol Çapjas, tashmë është kthyer në të penduar. Ai vetë u identifikua nga një gjurmë gishti në targën e makinës së djegur që u përdor për vrasjen. Në fillim ishte në kërkim, më pas u dorëzua për të treguar gjithçka dinte. Tregoi aq shumë sa sot i paprekshmi Ardian Çapja rrezikon të mbetet në burg edhe për gjithë pjesën e mbetur të jetës. Saga e vrasjeve daton në maj të vitit 2005, atëherë kur Sokol Çapja qëllohet për herë të parë dhe i shpëton një atentati. Maj 2005, sulmi i parë ndaj Çapja. Sokol Çapja qëllohet me armë zjarri dhe ndiqet deri në derën e shtëpisë, por ju shpëton pluma. Autori i këtij sulmi ishte Rezart Çela, me të cilin Sokoli kishte pasur një konflikt. Sokol Çapja, 33 vjeç, administronte bashkë me të vllain hotelin Univers, që ruhej me polici private nga Ilir Rexhepi. Sulmi me armë ndodhi në derën e objektit që ruhej nga policët privat. Konflikti mes tij dhe Rezart Çelës ndodhi për disa makineta lojra shfati që italiani Paolo Mazzucco, pas shumë vitesh aktivitet në Elbasan, ja la në administrim Sokolit dhe vet iku nga Shqipëria. Rezart Çela mbikëqyrte një prej pikave me makineta lojra shfati dhe pasi shtetasi italian u largua, ai refuzoi t'ia dorëzonte Sokol Çapjas që tashmë kishte marrë administrimin e tyre. Kjo ishte shkëndia që solli konfliktin, derisa Rezarti qëlloi me armë në drejtim të Sokolit. 17 gusht 2005. Ekzekutohet Rezart Çela. Pas sulmit me armë që ju bë, Sokol Çapja kërkon që Rezarti të eliminohej. Këtë detyrë ja ngarkon atij që i ruante bizneset me policë privat, Ilir Rexhepit. Iliri gjen 3 persona për të realizuar vrasjen e porositur. Kunatin e vllajit të tij, Dritan Shemën, bashkë me kushëririn e tij, Gentian Beqirin dhe Armando Hasani. Dritan Sheme kishte disa muaj që ishte kthyer në Shqipëri pasi kishte kryer një dënim në Holland për trafik droge. Ndërsa Armando Hasani, 2 muaj më parë, kishte plagosur një person te pallati i sportit. Sokoli kishte premtuar 30.000 euro për vrasjen e Rezartit. Fillimisht ka paguar 15.000 euro paradhënie, ndërsa pjesën tjetër ka premtuar se do ia jepte Dritan Shemes pasi të ishte kryer vrasja. Dritani bashkë me dy të tjerë e realizojnë vrasjen e Rezart Çelës, në kohën kur Sokol Çapja kishte udhëtuar drejtësarandës bashkë me një oficer të lartë policie. Rezarti, 27 vjeç, ekzekutohet në hyrje të shtëpisë së tij, pranë degës së tatim taksave në Elbasan. 26 dhjetor 2005, vritet në Elbasan Sokol Çapja. Sokoli i kalon të shpesh mbrëmjet në një lokal me emrin Aquario, në rrugën Rinia në afërsi të Universitetit Aleksandër Gjovani. Edhe mbrëmja e 26 dhjetorit të vitit 2005 ishte një nga ato të zakonshmet për të. Sokoli si pronari kompleksit të madh, edhe influenca e tij ishte e madhe në Elbasan.
I shoqëruar nga dy vajza, ai futet në lokalin që kishte frekuentuar edhe më parë dhe ulet bashkë me dy mikeshat e tij. Nuk kalon shumë kohë dhe aty futen 4 persona të armatosur dhe të maskuar. Pasi u kërkojnë të pranishmëve që të largoheshin nga lokali, i drejtojnë automatikët nga Sokoli dhe i shkrepin pa mëshirë. Sokol Çapja bie në tokë i bërë shosh nga të paktën 22 plumba, ndërsa autorët, të siguruar për vrasjen, largohen duke hipur në një makinë që i priste jashtë lokalit. Asnjë dëshmitar nuk arriti t'i identifikonte, por nisur nga konflikti më parshëm, policia kishte 3 të dyshuar: Dritan Sheme, Gentian Beqirin dhe Armando Hasanin. 30 janar 2006, plagoset shefi i qarkullimit rrugor Fadil Mema. Pas vrasjes së Sokol Çapjas, familja e tij e dinte shumë mirë se cilët ishin autorët, madje ata fajsonin edhe Fadilin. Ai ishte i afërmi Dritan Shemes, që ishte fshehur pas vrasjes së Sokolit. Për t'i dhënë një mesazh Dritanit, u qëllua me 11 plumba ndaj Fadil Memës. Autori plagosjes së Memës u dyshua Florenc Çapja. Florenci u arrit të identifikohej nga Ardian Ibrahimi, kunati i Fadil Memës, i cili ishte dëshmitar në atë ngjarje. Policia e arrestoi, por pas presioneve që nisën ndaj Fadilit e familjes së tij, në një moment ai ndryshoi dëshminë, duke nxjerrë nga qelia autorin. Por për Çapjat, kjo nuk mjaftonte. Ata nuk do t'ja falnin dëshmitarit Ardian Ibrahimi. Qëndrimi në qeli për një muaj ishte shumë për Florenc Çapja. 28 maj 2006. Ekzekutohet dëshmitari okular Ardian Ibrahimi. Kunati i Fadil Memës jetoi vetëm 4 muaj pasi artikuloi emrin e Florenc Çapja si autor të plagosjes. Pasi u mbajt në vëzhgim për disa javë, Ardian Ibrahimi u ekzekutua me 5 plumba. Ai u vra në një lokal ku ishte bashkë me një shokun e vet. Dy persona me motor janë afruar para lokalit dhe më pas kanë hyrë brenda. Të maskuar e të veshur me të zeza, ata kanë hapur zjarr duke vrarë Ardianin. 19 tetor 2006. Vritet në Tiranë Dritan Sheme. Më 18 gusht të vitit 2006, policia ndalon në fjerë Ardian, Fejzi, Enver e Agron Çapjan. Në makinat e tyre u gjetën pistoleta dhe automatik. Nga të gjithë ndaluarit, u dënua dhe bëri 6 muaj burg vetëm Ardian Çapja. Policia kishte të dhëna se këta persona ishin nisur për të vrarë Dritan Shemen, pasi ishin informuar se po qëndronte në një hotel në Sarand. Pas arrestimit të tyre, atentati dështoi, por jo për shumë kohë. Autorët arritën të zbulojnë se kush ishte e dashura e Dritanit. E mbajtën në vëzhgim derisa ajo i çoi në adresën ku jetonte. Dritani prej pak kohësh qëndronte në një apartament në rrugën Don Bosco, në Tiranë. Mbrëmjen e 19 tetorit, në një rrugicë të rësisht të errët pranë shtëpisë së tij, Dritan Sheme u ekzekutua me breshëri kallashnikovi. Edhe sot e kësaj dite, kjo ngjarje vijon të jetë pa autor. 2 maj 2009, plagoset në Torino Fadil Mema. Pas përplasjeve të përgjakshme dhe para lajmërimeve që mori nga familja Çapja, i shefi i qarkullimit largohet drejt Italisë. Ai vendoset në Torino bashkë me familjen e tij dhe fillon punë. Me një kopje të deklarimeve të tij të dhëna para prokurorit Xhevat Hana në Shqipëri, Fadili ka kërkuar azil në Itali. Fadili u qellua kur po shkonte në punë, por arriti të mbijetoi plagë. Policia italiane deklaroi si autor të dyshuar të plagosjes një shtetas me emrin Arsen nga Cerriku. Familja e tij gjithmonë ka fajsuar familjen Çapja për atë që ka ndodhur. 22 korrik 2009. Vritet ish agenti i policisë. Kunati i motrës së Dritan Shemes, një prej vrasësve të Sokol Çapjas, humbi jetën në një atentat të mirë organizuar. Ish agenti i policisë së Elbasanit mbeti i vdekur në vend pasi dy breshëri kallashnikovi u shkrepën mbi të në mëngjesin e 22 korrikut. 36-vjeçari ra në prit sa po doli nga shtëpia në lagjen Vullnetari kur po drejtohej për tek parkingu i makinës. Në këtë moment, një motor me dy persona të maskuar e të armatosur i ka dalë përpara duke qelluar pa pushim për 5 deri në 6 minuta. Ngjarja e rëndë është parë nga shumë banor, madje edhe nga nëna e tij që banonte në pallatin përballë. Roland Drexhepi, që njihej si Doda, për disa vite punonte si agent krimesh në drejtorinë e policisë së Elbasanit. Ndërsa më vonë u largua nga policia për të punuar si përgjegjës i rojeve private të stadiumit. Rreth 2 muaj pas vrasjes së Rolandit, policia e Elbasanit konfirmoi se personat e dyshuar në vrasjen e tij ishin Marius Tafa dhe Armand Llakaj, dy njerëz të afërt të familjes Çapja. 30 dhjetor 2011 vritet Ilir Rexhepi. Dy vit pas Roland Rexhepit, vritet edhe i vllai, Ilir Rexhepi.
Shefi policisë private që siguronte bizneset e familjes Çapja, u ekzekutua teksa ishte në rrugë në lagjen vullnetare në Elbasan. Në momentin e vrasjes, Iliri ka mundur të reagojë duke plagosur një nga autorët, por ata janë larguar shumë shpejt. Vetëm pak ditë para këtij krimi, prokuroria e Elbasanit kishte kërkuar 48 vite burg për vrasësit e vëllait të tij, Roland Recepit. Për vrasjen e Ilirit, prokuroria nxori një urdhër ndërkombëtar për Bledar Muçën. Muça u largua nga dogana e kapshticës në drejtim të Greqisë e më pas në Belgjikë. Më vonë ai u paraqit vetë në polici dhe ngriti një alibi sikur në momentin e vrasjes ndodhej në një lokal jashtë Elbasanit me disa miq dhe për këtë paraqiti pamje filmike. Akuzat për Bledar Muçën ran dhe çështja u pezullua nga prokuroria. 15 gusht 2012 vriten Babe Bir, Nezir Egentian Beshiri. Një nga personat që fillimisht ishte paguar për të kryer vrasjen nga Sokol Çapja e më pas mori pjesë në vrasjen e tij ishte edhe Gentian Beqiri. Në janar të vitit 2006, gjykata e Elbasanit cakton masën arrest me burg për Gentianin, i dyshuar për vrasjen e Sokolit. Gjatë gjykimit të çështjes në ngarkim të tij, më 12 prill 2012, e njëjta gjykatë konstaton shuarjen e masës dhe i cakton masën arrest shtëpie. Me saktimin e kësaj mase, gjykata urdhëron të pandehurin të mos largohet nga banesa e zgjedhur prej tij, e ndodhur në rrugën Naum Panci, në Elbasan. Mëngjesin e 15 gushtit, disa persona ju drejtuan apartamentit të Gentianit në lagjen Sporti i Vjetër dhe policëve që qëndronin tek dera ju prezantuan si shok të Beqirit. Derë në shtëpis e ka hapur jati i tij, Neziri, ndërsa ata sapo u futën brënda, qëlluan për vdekje me tre plumba në kokë 35-vjeçarin Gentian Beqiri. A ishte i shtrirë në dhomën e gjumit pas ishte i paralizuar, ndërsa baba i ti u rrah barbarisht me sendet të forta dhe u godit. Nga goditjet, a i pësoj hemoragji në tru e në mëlqi dhe ndërroj jet. Që nga koha implikimit dhe e vënjes në akuzë për pjesëmarrjen në vrasjen e Sokol Çapjes, Gentiani kishte ndryshuar identitet dhe njihej si Ardian Metaj. Policia e Elbasanit arrestoi së pari dy policët që përgjigjeshin për ruajtjen e ti. Në shtëpinë e Gentian Beqirit nuk futej kushdo dhe për këtë arsye ishte thurur një plan nga persona që e njihnin, të cilët arrinin të futeshin brenda shtëpisë. Gjithçka është zbardhur nga i penduari Ervis Bardhi, i cili më 19 qershor të vitit 2019 është paraqitur vetë në ambientet e policisë të Tiranës duke u vetëdorëzuar. Ai ka përmendur disa emra si pjesëmarrës, organizator dhe urdhërues të vrasjes, ndërsa ka thënë se ishin paguar 50.000 euro nga Ardian Çapja për vrasjen e Gentianit. 13 mars 2015, vritet në Torino Fadil Mema. I shefi i qarkullimit që u shpëtoi dy atentateve, mbetet i vrarë, teksa po dilte nga banesa ku jetonte në Itali. Ai u qellua 14 herë, ndërsa 7 nga plumbat e goditën në trup duke i marrë jetën. Atentatorët u dyshua se ishin dy dhe u larguan me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Dosja hetimore që identifikoi autorin e vrasjes së biznesmenit Ilir Recepi zbuloi edhe organizatorin dhe autorin e vrasjes së Fadil Memës në Torino. Sipas prokurorisë, organizator ishte Anastas Çollaku, i cili ka qenë gjithmonë ndërmjetës i familjes Çapja në Elbasan dhe organizator i disa vrasjeve dhe atentateve për llogari të tyre. 3 shkurt 2016 vriten tre anëtarë të familjes Çapja. Në lokalin që në Elbasan njihet me emrin Rapi i Gonit, pjesëtarët e familjes Çapja të afërm e miqtë të tyre ishin mbledhur për një gëzim familjar. Arnoldi, djali i Agron Çapjas, pronari të lokalit, ishte kthyer para 3 ditësh në Shqipëri. Për të festuar kthimin e tij, ishin mbledhur 10 vet, të paktën kështu thot policia. Megjithatë mund të kenë qenë edhe më shumë, por emrat e tyre nuk u përmendën askund. Policia shpërndau vetëm emrat e 3 të vrarëve dhe 8 të plagosurve. Nuk ishte kaluar as një orë nga nisja e dollive në lokal kur në drejtim të ti janë derdhur 65 plumba. Breshëri Kalashnikovi madje dyshohet edhe mitralozi kanë sharruar të gjithë ata që ishin brënda. Bilanci, 3 të vdekur, 8 të plagosur. Viktimat ishin Agron Çapja, nipi i ti, Ardit Sinakoli dhe miku i familjes Eno Bedalli. 11 prill 2016, vritet vëllai Gentian Beqirit. Biznesmeni Sajmir Beqiri, vëllai i Gentianit, të vrar 4 vite para tij, gjendet i pajet në oborrin e një lokali. Ai ishte vrar me armë zjarri, afër karburantit që ndodhet në fshatin Katundi i Ri në aksin rrugor Elbasan Metalurgjik.
Sipas policisë, viktima ndiqej prej disa ditësh nga atentator, derisa u ekzekutua mëngjesin e 11 prillit, pran karburantit në pronësitë të tij. Personat që ndiqnin lëvizin me një automjet Mercedes dhe mbanin paruke. Policia e prokuroria ngritën si pistë kryesore të ngjarjes atë të Hakmatis, lidhur me konfliktin me familjen Çapja. Madje hetimet u përqendruan kryesisht tek ngjarja e ndodhur 2 muaj më parë ku vran 3 anëtarë të asaj familje. 6 qershor 2016 organizohet atentat ndaj Florence Çapjas e Bledar Muçës. Një person me veshje kamuflazhi e me kapele në kokë qëllon me breshëri Kalashnikovi makinën ku ndodheshin Florenci dhe Bledari. Nga të shtënat u plagos edhe një punonjës e policie, e cila po kalonte rastësisht në rrugë. Rreth 20 metra larg vendit të ngjarjes, policia gjeti armën e atentatorit. Në shkurt të vitit 2017, identifikoi si të dyshuar për këtë atentat 19 vjeçarin Shkëlzen Hasan Papaj. Ai u arrestua në Holland nga ku më pas edhe u ekstradua. Ndërsa tani ndodhet duke vuajtur dënim prej 10 vitesh burg. 9 qershor 2016, Çapjat sulmojnë efektivët e policisë. Ardian Çapja, Florence Çapja dhe Bledar Muça arrestohen për sulm ndaj disa efektivëve të policisë në Elbasan. Ata u akuzuan për vrasje të mbetur në tentativë ndaj punojësve të policisë, vrasje në rrethana cilësuese në bashkëpunim, si dhe mbajtje pa leje të armëve e municioneve luftarake. Për këtë dosje, Prokuroria e Elbasanit ka shpallur mos kompetencën duke ja kaluar në atë kohë Prokurorisë së Krimeve të Rënda. Efektivët e njësisë operacionale që kanë qenë në rol vëzhgimi me mbulim janë sulmuar në mënyrë të papritur nga pjesëtarët e familjes Çapja dhe të afërm të tyre. Ndërsa vetë të arrestuarit janë shprehur se po organizohej një sulm ndaj tyre nga persona të veshur si policë. Kanë pretenduar se nuk kanë qenë në dieni se ata ishin vërtet punonjës policie. 6 gusht 2017 sulmohet me antitank familja Çapja. Kjo është tentativa e parë për vrasjen e Ardian Çapjas, brenda shtëpisë së tij. Ngjarja nuk u raportua nga policia, megjithse mjeti tip BMW X3 nga i cili u lëshua predha e antitankut u qëllua me breshëri Kalashnikovi. Makina e përdorur nga autorët rezultoi e vjedhur në Durrës, ndërsa ishin ndryshuar targat në unazën lindore të qytetit. Predha e antitankut u gjet e pashpërthyer nga policia në oborrin e shtëpisë Ardian Çapjas dhe u çmontua nga forcat gjeniere. Pak minuta pas atentatit të dështuar, makina u gjet e djegur pranë spitalit psikiatrik Sadik Dinçi, rreth 500 metra larg vendit të ngjarjes. 23 dhjetor 2017 qëllohet me Kalashnikov Ardian Çapja. Në lagjen Emin Matraxhiu, në një rrugicë, persona të pa identifikuar kanë qëlluar me armë zjarri në drejtim të Ardian Çapjes. Mëngjesin e 23 dhjetorit, atentatorët kanë qëlluar nga një makinë në ecje, në drejtim të Ardian Çapjas, i cili ishte pranë shtëpisë së tij, por ka arritur të shpëtojë plumbave. Më pas, në lagjen 5 maj, është gjetur i djegur tërësisht një mjet tip BMW me targa të dyshuara të falsifikuara. 22 mars 2019 vritet avokati i Çapjave. Ekzekutohet me plumb në kokë avokati Ravik Gura. Në atë kohë, ai ishte një nga mbrojtësit e Emiliano Shullazit, por njihej si mik i familjes Çapja, që kishte mbrojtur vazhdimisht interesat të tyre ligjore. Avokati është qelluar me një pistolet me silenciator nga një person i maskuar, i cili më pas është larguar në një automjet tip Benz. Pak minuta pas ngjarjes, është gjetur e djegur në dalje të Elbasanit makina tip Benz që dyshohet të jetë përdorur nga autorët. Nga verifikimet, rezultoi që automjeti ishte vjedhur pak kohë më parë në Fushkruj. 8 qershor 2020 plagoset me sniper Ardian Çapja. Në atentatin e tretë të organizuar ndaj tij, në harkun e 3 viteve, Ardian Çapja plagoset rënd. Në orën 9:10 të mëngjesit, 55-vjeçari Ardian Çapja u qëllua nga një plumb snajperi shumë pranë zemrës dhe u nis me urgjencë në spital. Sipas policisë, qitja është kryer nga një distancë konsiderueshme nga kodra e krastës. Çapja u dërgua fillimisht në spitalin e Elbasanit, por më pas është transportuar për tek trauma në Tiranë, ku i është nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale. Vetëm pak minuta pasi policia mësoi për plagosjen, u lajmëruan se në një zonë të pyllzuar në lagjen Skënderbej të Elbasanit, po digjej një mjet. Para se grupi hetimor të arrinte në vendin e ngjarjes, një nga efektivët e zjarfikses, teksa tenton të shuante të flakët, u plagos në këmbë pasi në mjetin e braktisur ndodhej edhe arma me fishek në fole. Zjarri që i vu makinës për të zhdukur gjurmët solli shpërthimin e një fisheku. 22 janar 2022 vritet në Belgjik Bledar Muça.
Miku i ngushtë i Florenc Çapjas gjendet i pajet në Antwerp të Belgjikës. Bledar Muça ishte dyshuar shoqëruar për disa ngjarje kriminale në Elbasan të kryera për llogaritë të familjes Çapja, por gjithmonë ishte lënë i lirë. Muça është ekzekutuar me armë zjarri në brendësi të automjetit të tij, sapo ka mbërritur në afërsitë të pallatit ku jetonte. Dy persona të cilët po prisnin viktimën në rrugë kanë qelluar me breshëri Kalashnikovi ndaj 39 vjeçarit dhe më pas janë larguar menjëherë nga vendi i ngjarjes. Ky ishte episodi i fundit të paktën deri tani në sagën e përgjakshme të luftës që nisi në vitin 2005 në Elbasan. Së fundmi është dhënë pretenca nga SPAK për Ardian Çapjan, që ndodhet në Burg, e nipin e tij Florencin që vijon ti shmanget drejtësisë. Të dy, her pas here kanë arritur që me manovrat e tyre, tërheqje kallëzimesh apo tejkalim afatesh, të fitojnë lirinë brenda një kohe të shkurtër. Por qëndrimi i Ardian Çapjas për 23 muaj në paraburgim është një kohë rekord. Tashmë i takon gjykatës së posaçme që ka në dorë të pranoj ose jo pretencën e prokurorisë që kërkon burgim për jetë. Ndoshta këtë herë Çapjat do rrëzohen nga froni që mbajtën për 18 vjetë.